Reagon Kejvina kthjella për herë të parë pas përjashtimit nga Big Brother VIP Albania. Modelja e njohur Kejvina kthjella javë më parë është përjashtuar nga shtëpia Big Brother VIP Albania pasi ngriti dorë mbi Luizin, pjesë e cila u bë virale dhe reagimet e fansave kanë qenë të shumtë. Arja fundit ka reaguar për të parë pas kualifikimit nga shtëpia. Edhe pas një kohë reflektimi, Kejvina nuk e ka parë të arsyeshme sërish të kërkojë një falje përpara publikut apo ndaj Luizit. Përkundrazi, ajo ka zgjedhur të ironizojë të gjithë fansat e tij. Gjithashtu Kejvina ka cilësuar atë vend si çmendin, duke bërë të ditur se i ka bërë mirë dalja nga shtëpia. Kujtojmë se Kejvina u skualifikua nga loja pasi debati me Luizin agravoi dhe ajo e goditi me një shpull atë. Ja çfarë ka shkruar atë. Jeta vazhdon edhe nëse vdesim, në thënza. Nuk ja penduar që hyra në Big Brother VIP Albania 2, që dola sigurisht që nuk jam penduar kurrësi. Shpulla që unë qullova Luizin jo vetëm që nuk i shkaktoi dëm as plak, përkundrazi më ndihmoi dhe mua të dilja prej asaj çmendine. Në fakt shpulla ime mbështolli një mjegull rrënjën e shekullit dhe u shpërnda në lojë, ndërsa shpulla ime u gjykua si të ishte bomba e Hiroshimës. Megjithëse Luizi, lavdi Zotit, gëzon shëndet të plot dhe sukses të jashtëzakonshëm, fal aftësive dhe vullnetit të tij, mua më mbetet që t'i kërkoj falje publikisht vetëm fansave dhe mbështetësve të Luizit, meqense në fakt të vetmit që seriozisht janë lënduar prej shpullës dhe sjelljes time janë vetëm ata, fansat, ka treguar ndër të tjera Kejvina.